Pozita, si që dini, e përshkallëzoi edhe më tej mos bindjen civile, përveç Tiranës që ishim mësuar ta shikonim të bllokuar, vendosi të bllokonte akset kryesore kombëtare, duke shpërfillur në këtë mënyrë edhe atë që u deklarua një ditë përpara mos bindjes së radhës civile nga policia e shtetit, se kush do të bllokonte rrugët, do të përbënte vepër penale, ndaj tyre do të kishte masa ndëshkuese. Në fakt, një ditë pas protestës, policia doli dhe dha masat që u ndërmorën ndaj tyre që sipas policisë kishin shkelur ligjin. Janë 8 deputetë opozitës të cilët janë proceduar penalisht, ndërkohë që janë rreth 100 protestues gjithashtu të ndëshkuar si persona që kanë shkelur ligjin duke bllokuar akset kryesore rrugore përmes formave të ndryshme. Opozita ja doli të ishte sërish në qendër të vëmendjes, por ajo doli të arrinte qëllimin e saj final. A do të vi qeveria teknike pas kësaj? Çfarë do të ndodhë? Si do të përshkallëzohet kjo mosbindje civile për cilën foli tani edhe zoti Berisha, kur ndër të tjera akuzoi policin si narkopolicia që ndërhyri dje, thaj, për të penguar zhvillimin e protestës. Kemi nisur programin e drekës në këtë mënyrë dhe unë kam krenësin të kem në studio deputetin e Partisë Demokratike, zotin Dashnor Sula, mirë se vini në studio në lajmeve. Mirë se gjitha, hola. Kam krenësin të kem kolegun edhe analistin Ben Andoni, mirë se erdhët, sërish zoti Andoni. Kam krenësin të kem zotin Shemsi Prenqi, ish drejtues i lartë në policinë e shtetit, krenësin të ju kem në panel. Kam gjithashtu edhe kolegun gazetar, analist Taneri Bale, mirë se vini në emision. Ju jeni proceduar penalisht? Keni informacion? Për emrin tuaj e kam fjallën, se për kolegët... Tani, s'pona bëmë për Shqipje, se dy herë jemi pak për Ikarrike, dhe për një përqafim ato karikat që gjysma do t'i paguani ju e gjysma do t'i paguajmë ne qytetarët e thjeshtë. Jemi bërë për jemi bërë qesharak, domethënë bërë qesharak kjo mënyra se si po veprohet në kuptimin precizion dhe drejtësisë, mjal gjëja më vërtet pam atje, mjal spaku, sikur mjal edhe në kohën që di them babës, kur zihishin fëmijët njëri di them babës, në trafi babë darkë të shtëpi. Edhe nuk është bë pa lezet në këtë kuptim. Nuk e di. Në listë nuk e kam. Nuk kam qenë pjesëtar si të gjithë. Keni marrë ndonjë informacion ju që se diu nga policia e shtetit? Nuk e di sinqerisht më shumë, absolutisht, po ju them që as kam patur kohë bilës të merrem, as lexoj as lajm, as jam marrë me punët tona. Kam qenë pjesë e grupit të cilët bllokuam rreth llojimit të Rrogozhinës bashkë me kolegun Nalbati dhe kolegën Ilda Dhori. Kuptoj, për ne dy burra do themi ato peshën specifike me bashkinë e Kavajit, bashkinë e Rrogozhinës, Luçës dhe të Divjakas. Por edhe pse kjo përbënte vepër penale, ju kishit vendosur ta vazhdoni aksionin tuaj, duke shpërfillur kujtesën që ju bëri policia e shtetit, zoti Sula. Po për median tuaj, në mënyrë të drejtë për drejtë, janë përcjellë në çdo çast në mënyrë reale gjithçka që ka ndodhur në rreth rrugëtimit të Rrogozhinës. Realisht u bllokua, pa diskutim, por më thënë dhe fatmirësisht, ndoshta Shqipëria mesme janë një qimot buta, për përdojnë termin, kështu të shqitë, policia ka vajës, policia ka vajës, e Rrogozhinës, e Luqës, të cilët për hirës të vërtetës, unë nuk jam nga ato njërës, kur them që është e drejtë, është e vërtet, ashtu është dhe nuk mund gënjej dot. Edhe, thashtë dhe, për hirës vërtetës pati zero provokim nga policia, gjithë punojnës e policisë të cilë dhe ishën prezent aty. Po ishën porositur ata nga drejtuesi policisë së shtetit, të mos kishte asë një loj të lutem, të madje të ndërhyrin nga informacionet e mia, vetëm në rastet kur do të ishte shumë e nevojshme të qëndronin lart. Nga informacionet e mia që kam unë të gjithë, jo në gjithë, por do mos në Bradashesh, apo në Tiranë, ka patur reagimet forta nga anë e policisë, ose nga provokime. Por kur vendosë një raport do të thoshe që të parët ishin ato të cilët nuk bën provokim, se mund të kështë bërë provokim dhe pasaj protestusit, janë protestusit, nervat, sjeldja, numri matë protestusit, gjithë dhe reagimet të ishte ndryshe. Por përsa nuk bën asë i provokim dhe që shumë korekt, dhe duke parë dhe veprimet e protestusit të cilët ishen te për korekte, dhe me një protest të parële e mëruar, me një leje të marë për të bim në ora 5 dhe më 8, ja, ne kaluam në njërë normale. Ju nuk jeni dakord për të përcaktim që bëri zoti Berisha? Jo. Se narkopolicia ndërhyri thaj për të ndërprer protestën? Unë po i ndaj gjërat. Apo fisë vetëm për zonën tuaj? Për zonën time. Sepse, tani, unë shikoj veprimin, unë mund të fluturoj, por të pak nga rrasonë që kam unë, tani, mësë harrojme, që ka kokën zetha, ku do.
si që janë në policie dhe kudo. Po ka dhe shefe policie dhe polise mirë dhe të korekte, cilët do dite manageri situatën. Kjo është afsi, do të diferenci mundim, do të shpikoj mos Richard Vence ka kaluar situatën nga më të vështirat, por një shkëndit duhet gjithmonë. Një moment do të duhet të ke një konflikt dhe pasaj shpërthen. Por në këtë rast, mjel, ka qenë korrekt të rëfotët e rendit në Rogozhin, në rëndërimin Rogozhinës. Të njëjtën gjë dhe unë gjerasi të përshëndes të gjithë banorët të Bashkisë Kavajës, të Rogozhinës, Divjakës dhe të Luqës të cilët treguan maturi, respekt dhe përmbushin detyrën e mosbindjes civile në bllokimin e aktit që ne kemi dalë aty, as të kafshim gurët. As policia nuk do duhet qëllonte protestutit godisja apo t'i dhunonte. Për sa kohë nuk e bën, edhe protestusit nuk janë gatuar, nuk janë njerëz pa logjik, pa arsye, po protestojnë në mënyrë qytetare. Kjo është zoti Prenci, e kuptoj. E kuptoj. Zoti Prenci, u bllokuan rrugët, edhe pse u paralajmërua se kush do të bllokonte rrugët, do të ndigjej penalisht se kjo ishte një vepër penale. Reagimi i policisë ishte i duhuri në gjykimin tuaj? Pamja që ju keni shfaqur në ekran, flet shumë qartë se rruga nuk është blokuar këtu. Është blokuar dikun me lark. Po ta shikosh, pra nuk është turma që ka blokuar rrugën. Por? Është policia 1 kilometër me tutje që ka blokuar rrugën dhe ka devijuar qarkullimin. Po, për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve, e tha publikisht policia këtë, se do ta bënte diçka të tillë. Po. Pra policia në vetvete nuk ka pas qëllim të mos blokohet rruga. Edhe nuk e ka pas detyrë të mos blokohet rruga. Se po të kështë pas nuk i linde këto qytetarët këtu, po i largonde dhe hapte rrugën. Qytetarët në bram, ka qenë shumë të kujdesshëm. Të gjithë shërbimet e emergjensës, shërbimin zjarfikës dhe të ambulancës e kanë lejuar me impenjimin drejt për drejt të deputetve. Kanë lejuar më pan 2-3 rrugën, kanë hapur makinë. Madje, pra do të thotë që i këshin marë masat. Mosbindja civile nuk presupozon vetëm mosbllokimin e rrugëve. Partia Demokratike dhe Opozita Shqiptare nuk e kanë shpalosur asnjëherë mosbindjen civile në sa segmente dhe në sa drejtime do të bëhet. Nuk do paguhen dritat, s'do paguhet uji, do rebelohen, do t'i privojnë të drejtën të tjerëve për të bërë një jetë normale. Se po ta kishin shpalosur platformën e mosbindjes civile, nuk do ta bënin protestën në orën 17:00, do ta kishin bërë në orën 7:30. Për të paralizuar gjithë Shqipërinë. Atëhere, kur fëmijët shkojnë në shkollë, kur mësuesët shkojnë në vendin e punës, kur administrata publike shkon për punë, paralizon kryeqytetin me 1 milion banor, për 5 ditë rjesht, edhe kryeministri i Shqipërisë del dhe ulet kamp kryq me opozitën në sheshin Skënderbej për të zgjidhur krizën që kanë përthyer Shqipëria. Opozita për mua nuk është në mosbindje civile. Por është veprime sporadike. Opozita e ka devijuar pak për kufizimin e mosbindjes civile. Jo, mosbindje civile tani për të përgjithë të vërtetës ose e ka bërë të diskutueshëm. Po që se do të analizojmë mosbindjen civile dhe veprimet e policisë, këtu jemi në veprime sporadike të opozitës, duke kënaqur veten se ne po bëjmë mosbindje civile, se bllokojmë 3 segmente rrugësh në periudhën kur 70% e popullsisë janë duke pjekur gështenja dhe qëruar mollë në shtëpi, mosbindja civile presupozon paralizimin e aktivitetit. Opozita e ka me shaka, po edhe policia e ka me përkdhelje. Se po t'ishte ndryshe, as opozita s'do ishte, unë kam qenë brëm aty, e kam vëzhguar. Keni qenë aty? Po, kam qenë, aty, kam qenë aty. Edhe kam parë se gjithë shka funksionon dhe normal. Policia kështë marë masat për devijuar në rrugët dytësore, qarkullim, atë pak qarkullim që kishte, se dhe kur hap në orën 8:05, nuk pati ndonjë fluks qarkullimesh. Pra që ka do të thotë që opozita ka zgjedhur orën për të mos dëmtuar opinionin publik, jo opinionin, falë, për aktivitetin e publikut. Kurse, nëse do të bëjmë fjalë për mosbindje civile duhet bërë kur është kulmi aktivitetit të shoqërisë dhe të qeverisë, por kur kryeministri ikën në shtëpi dhe ti shkon e proteston te kryeministria, natër, s'është protestë e opozitës. Kryeministri aktual na ka gjujtur me gur, me leva, me shkopi në datën 21 janar. Ka shkullur gjithë plakat e trotuarve dhe plakat e piramides dhe ja ka hedhë policisë në kurris. Ajo ishte opozit e egër dhe si pas raporteve të ICTAP-it dhe të PAMEK-es që ka monitoruar policinë e shtetit shqiptar,
Pas ngjarjeve të 91-shit, 92-shit, kur u përmbys regjimi, protesta më e egër e sjelljes së protestuesve ndaj policisë ka qenë 21 janari 2011. Kjo është për gdhele. Ka 4 viktima, për fat keq. Po, për fat keq. 4 viktima, po ka dhe një sër policësh të shkatëruar, të dëmtuar, të sakatuar që janë edhe sot invalid, sepse këto ne nuk i themi që politika e ka keq përdorur policinë, edhe në qeverisin e djathtë, edhe në qeverisin e majtë. Dhe sa herë ngrihet njëra forcë politike, vjen pushtet, ai policia është e mirë. Dhe forca tjetër i thot narkoshteti, policia narkoshtetit, policia e krimit e tjerë e tjerë. Kur të bjerë në opozit Partia Socialiste, po të këtyre policëve ju thot narkoshtet, e kupton. E kuptoj. Një sepse katapultimi i njësër drejtuesve policisë, të cilët katapultohen politikisht me klientelizëm dhe me ndikime dhe me lobime nga oligarkët, nga bota e krimit, që po dëgjojmë çdo ditë se kush do vi drejtues të policisë, që lobohen nga ato, atëherë normalisht që policia nuk do të jetë profesionale në ndërhyrje, nuk do të jetë në aspektin e menaxhimit racional. Kam vetëm një pyetje, zoti Prenci. Ndjes, do t'ju jap fjalën tani, po për ta kuptuar se më duket sikur ka një kontradiksion këtu në çka deklaron policia dhe çka vepron më pas. Po para se ta bëj këtë, dua t'ju informoj se jeni në listën e procedurave penalisht, sapo më vjen lista e plot, është tuar numri i procedurave. Nga 8 jeni 16 deputet që procedoheni penalisht nga policia e shtetit për atë që ndodhi një ditë më parë. Pyetja është kjo, pikërisht tani, kur policia njofton, kur e para njëherë kur jep leje kësaj opozite për ta zhvilluar këtë mosbindje civile nga ora 17 deri në orën 20. Më pas del dhe thotë se rrugët edhe nëse blokohen, do të ndihmojnë qytetarët sepse do të devijohet qarkullimi. Po nga policia, ndihmuar nga policia. Protestë me leje. Dhe në fund procedon penalisht deputetët. Domethënë ka një kontradiksion këtu, zoti Prenci apo jo? Ka një kontradiksion sepse protesta nuk është me leje, protesta është me njoftim. Me njoftim, të lutem. Është me njoftim apo me leje? Me njoftim janë me leje, protesta janë protesta me njoftim. Jo vetëm njofton. Të lutem shumë që të bëjmë gjë. Nëse policia do të procedojë, do të procedoj të 2000 vetat që janë këtu, 500 që janë në Rogozhin, 700. 100 ose edhe më shumë mund të jetë rritur numri të procedurave. Po procedojnë të gjithë, pse nuk procedojnë të gjithë, se të gjithë kanë bllokuar rrugën. Pse ka selektim? Ka selektim. Pse ka selektim? E kuptoj, pra pse ka selektim? Ju kuptoj, po edhe nga protestuesit ka të proceduar, e kam fjalën, më ke ka dhe të arrestuar. Po nëse ka të proceduar, duhet të procedojmë të gjithë. Shikoj. Se veprë penale gjithë kemi kryer nëse kemi kryer veprë penale për bllokimin e rrugëve. Kur një vepër penale konsumohet nga një numër i konsideruar, ajo s'është më vepër penale. Jo, s'është vepër penale. Po çfarë është? Është reagim i drejtë. Ju kujtohet në 97-ën kur morën armët dhe shemën gjithë shtetin, për 10 vjet rresht nuk është ndjekur më. Nuk është zbatuar vepër penale armëmbajtje pa leje. U bë një fushat dorëzimi të armëve, u bë trokitja derë me derë për t'i dorëzuar, sepse e kishin konsumuar më shumë se gjysma e shqiptarëve. Kishte mundësi shteti shqiptar të fuste 500.000 shqiptar në burg për armbajtje pa leje, që kishin mitraloza, automatika, arka me fishek, që kishin gjitha. Po çfarë bëhet? Pra, edhe këtu, shteti, po që se me të vërtet e ka seriosisht për konsumimin e veprës penale të blokimit të rrugëve, do t'i procedoj gjithë. 5.000 veta në 6 pikat e blokimit, ti procedojnë 100%, se të gjithë kanë bërë vepër penale. Të gjithë kanë bërë vepër penale, ose selektimin, përse e bën, ka dy standarte. E kuptoj, zoti Bale, si me ndoni, ka dy standarte, ka selektivitet, duhet procedoheshin të gjithë ata njërës që morën pjesë në blokimin e 6 takseve komtare? Dy standartizimi, kur bëhet fjalë për gjën retorikën politike të opozitës, ekziston në çdo retorikë që ato thonë. E para herë, unë desha me vlerësuar, kjo lloj proteste mund të jetë protesta më civile, pavarësisht se ishte mosbindje civile, më civile e Partisë Demokratike. Nuk bi dakord me zotin Prenci kur thotë që do ishte bllokuar, nëse do ishte protest për mosbindje, pra që të jetë çik më egër, do të ishte bllokuar ora 7, mos ishte bllokuar ora 5. Ju më falni, se funksionale, se bindja civile sa rëse do bëni pa e mbaruar do bëni dhe konfuzion me mesazhin tim. Ka shumë njerëz
qytetar që punojnë dhe natë orar kthehen nga puna. Do marrin fëmijë nga shkolla, nga kopshti, nga çertet dhe zotria, kemi deputetin këtu që e pranon, ne jemi munduar, thot me tonën, jemi munduar që mos ta paralizojmë të japim mesazhin ton simbolikën, por mos ta paralizojmë, po tani nuk mund themi që ata të 7 mëngjesit janë më pak të rëndësishëm ose këta janë më të rëndësishëm ose këta të 5 mazditës. Sa të rëndësi nuk e dim ne, e din ata që e vojnë kurriz. Një kjo. E dyta, dhe kryesorja, deri dje u kam pas justifikuar mi fal gjithë retorika që është përdorur nga Partia Demokratike, ka qenë një lloj justifikimi kryesisht për veprat. Pra, pse po na arrestoni liderin, e keni aty Fri Berisha, pse na keni arrestuar liderin, sot kanë dalë me një tjetër retorik që është arrestuar dhe lideri tjetër, tani unë opozita njërë, themi opozita, opozita këtu, po opozita së është monopol njërë. Se nuk e di pse është kjo opozita, unë opozit mund tjetë dhe i zëtria që gjyti me kos Fredi Bileri të kuvëndi. Opozit mund tjetë mund që mund dalë njësë pasenë tek fare, me fanfare, t'jap një mesazh timin. Se këta kanë marrë monopol një opozita, sikur vetëm këta janë opozita. Jo, s'jam vetëm këta opozita, ka fraksione tjera që janë opozit, qof qytetarët e thjesht, ose grupet e papërfajsuar. Më falë, grupet e papërfajsuar. Tashi, retorika që përdoret është se ka humbur disbalancën. Se kjo është, ka humbur disbalancën. Pra, deri dje, kur ishim të arrestuar 30 zyrtarë Partisë Socialiste, fjala vjen, po them 30, po janë 24, nuk ka rëndësi, dhe jenë me qindra janë në nëhetim, sot me që është arrestuar me arrest shpije, Zoti Berisha, dhe është me arrest me burg, Zoti Meta ka rënd disbalanca, sepse në skakerën politike është kapur mbreti dhe mbretresha. Jo, më jo, neve, kur flasim, kur i drejtojmi qytetarëve dhe opinionit publik, duhet i referohemi figurat me integritet, me moral. Nuk nisemi nga këta kanë 30 disa vite pushtet, kanë këtë lloj mbështetje, jo, jo. Ne duhet flasim, kanë integritet a njerës, kanë moral, pra Berisha, Rama, Meta, e kush do qoftë. Dhe këtë e vendos paku, nuk e vendosim ne. Tani, ai gabimi që bëhet paktën, me protestë dhe me Zoti Prej, që nuk jam dakord kur thotë që dhe do e pyes Zotin Sula dhe mund ta konfirmoj që rrugën e ka bllokuar protestuesit se policia sepse protestuesit ishin më përpara. Jo, jo. U vendosën protestuesit, u vendos policia në të gjitha akset dhe Zoti Sula mund ta konfirmoj, është munduar, është munduar që të kalojë nëpër akset dytësore, pra ata që bllokoheshin nga Rinasi kanë kaluar nëpër aksin dytësor. Pra policia ka ndihmuar njerëzit të vazhdonin jetën normale për të dalë aty ku tha dhe Zoti Sula, më fal. Vetëm për të dalë aty ku tha dhe Zoti Sula që neve në qëllimet tona nuk ka qenë përplasja me efektive të policisë. Dhe ata nuk kanë dashur të japin këtë mesazh se janë ata që pengojnë tubimin. Dhe gjithmonë kjo është e vërtetë që thotë Zoti Prenci, që policia ka qenë është e përdorur, e keq përdorur. Sikurse themi se janarin, është protesta vërtet, është protesta më e egër që ka parë Shqipëria, po është edhe pushteti më i egër që ka parë Shqipëria që vrau katër protestues bulevard, se nuk do të themi. Nuk ka makina. Nuk ka makina. Është makina e Zotit Flamur Noko. Të lutëm, të lutëm, të lutëm. Ju thatë që e ka blokuar protestu. Të lutëm. Ju para thatë që pas si kanë blokuar qytetarët rrugën, policia ka dalë diku me përpara dhe ka devijuar. Tani, jo ka devijuar, ka thënë që kur janë blokuar, po akse që janë blokuar, policia ka devijuar, ku janë makinat, ka devijuar, ka devijuar, nga blokimi e tutje, pse s'ka makina? Pra, ju thatë që mas i kanë dalur turma dhe ka blokuar rrugën, policia ka devijuar. Po këtu më këtë sekundë e minus policia, që s'ka makina. Masaj ma e fjale, që shpikoj dhe unë, pëse kemi arritë në këtë pikë, dhe pa shkaku dhe pasoja. Po me me analizën dhe pasoja. Unë po bëj analizë si gazetarë. Deri dje retorika ka qenë që Rama ka drejtsin, ka kapur drejtsin, ka kapur drejtsin, sot, tani, po pra... Ti shpikoj dhe të jo. A shpjegojmë? Jo, do të flasë një prokuror. Jo, justifikoj për këtë. Do të flasë një prokuror për 15 vitesh. Do të flasë njëri që s'e ka fshoj gjuhën. Patjetër. Do të flasë njëri që nuk bën mbroj politike për asnjë person kur ia drejtësisë, por do të ketë ka ka logjikë çdo gjë. Absolutisht. Ka qytim. Absolutisht. Ne bëjmë vetëm ta mbaroj. Ta mbaroj. Pra, ti diskutimi bëhet në aspektin që dje justifikonin për situatën që drejtësia është e kapur nga Rama, sot që janë vetë
subjekt të spagut, sot thënë, diskutojnë, nuk diskutojnë më për krimet. Diskutojnë për pjesëmarrje. Një person, një person, drejtësia është më gjerë. Absolutisht. Është më gjerë, sepse drejtësia rreth parë është pa qytetarja thjesht që merr drejtësi për ditë ose nuk e merr. Për atë fare, po pra, me vite tani, me vite dritë kur thoni. Po mi pikërisht, te po themi në reformën drejtësi. Tani në momentin që me që hap kjo diskutim. Në momentin për reformën drejtësi, kur mua tani ti për mua për elementën e mos mendoj që kam në konsiderat. Absolutisht, po. Pa, e di, po. Por ti kur e fut këtë elementën ti që kryetar i forcës politike 5 muaj përpara zgjedhjeve të 2018-it. Lutem, për të pranë, jo. Vetëm ma lënë 5 muaj më brapa ti sa ty e kishe. Kur ma lën ti mo ato deputetët, kryetarët e bashkisë këtu. Ta bëj një pyetje? Po, prit më të marrë edhe unë se dëgjova më çuditë kur më lën gjithë tjerët në këtë forme. Dhe i përdor për të marrë vota dhe pastaj fillon mas i pret 2 vjet tjerë këtu. Hajde mos 2 vjet të shpatë si ti se ty shtrydhës i limon tani. Kjo është dopje standardi. Te po kërkojmë ne mos të tre. Ne këtu fillon vetëm një standardi. Një pyetje. Tjetër gjë, lutem. Po. Zoti. Protesta ishte ligjore apo jo? Do të kemi protestë ligjore se jemi pa kurorë. Është ligjore apo jo protesta apo kemi rrugëve? Ato janë, ato të tjerë janë të arrestuar të majorancës. A është e fjallë e urë që nuk e them që më vjenë turpë, a them këtu, për ka vëjtë djeri këtu. Edhe kur mere erë gjithë katoni, edhe gjithë Shqipëria, nuk kje që i bëjmë më të edit. Që ti jemi qartë. Po tani këtu problemi është e funi fare, kur e qënë stegën të ti, kësa Liber Isha, ke i lirë meta, pa qoj pa stegën e ti krajo tjetëti, që se që stegën e krajo tjetëti? Për kësë ka e merat. Vetëm vetë një fjalit të lutë, ma një zilën e prapë. Ma një një fjalit të lutë dhe ja benit. E pa se të sejmë. Zoti Sula duhet bi dakord se është profesionist dhe zoti Prenqi e din këtë punë. Se unë me benin e gazetar analista. Më falë, Spaku, a mund të pranoj të zotrit që Spaku nuk ka agendë kështu zgjedhore po ka agjendë hetimore pra mbaron një sekondë mbaron pra pa ja ta mbaroj nuk mund të thuash që ky arrestoi përpara dhe bëri gabim arrestoi gjatë dhe bëri gabim arrestoi pas për çdo arrestim do ishte gabim do argument tjetër po pa tret stomaku i shqiptarëve qytetarë shqiptar arrestimin e një deputeti socialist po që ishe bë prap mullar me gjithë forme, me gjithë gjojnë, me gjithë gjojnë. Si ka amër që janë i sojë. Do rëmër të janë. Pra ishe njëri një ditë pas tjetëri, dhe më ishe shumë pranë njëri tjetëri. Pa kemi dy kriminin apo jo? Një minit jo i njërë. Të po thotë edhe zoti Bale, ku është dy standardi këtu? Po ku është pra, aji arestohet të djelën, tjetëri arestohet të hënën. Gjega pip, këtu është kamimi. Gjunafa të e morën nga familë. Nuk po themi pëse arestohet. Po. Masë një në rëgjarat. Po themi se si arestohet. Të dy njësoj. Me show, e keni fjallën me show ose jo, tu, me show ose jo, e keni fjallën. Tani, qytetarët kanë një reagim, kur vje qytetarë në reagimi, kur arrestohëm unë, apo sim si, ose për marrën e të dy, nuk për marrë ju të të tjerët, tani ka një kërgjitet, kërkoj qytetarët, mësojnë, si, që shtetë gjithële, dhe kur unë del njëri përgjuar me banda, me kriminelë, me gjitha gjithë, dhe ti arrestohëm shemësin dhe që i ka një kriminelë mëjnë basta, që ka bo me banda më tjera, zbut mjerë të ikë vëmeni ka mua. Êshtë bërë qëllim, thoni ju. Qëllim, ra. Për të arguar për mundin nga arrestimi qërbes. Bërë të kjo javë, u shje, u publiku. Mos më devioni tema. Që është që? A jë është mekanizmi në ramë, sypë se se mbani. Zotë janë do, do t'jemi pra, do t'jemi pra. Ose më përpara, këte, do t'jemi më rama. Pra ka një koordinim që t'lën vetë, ure, mua. Po fetë një njëri, jo, po fetë një njëri i cili është beshtetës më i madhë drejtësisë. Pa tjetër. Nga politikanët. Pik. Edhe se ndryshojtë, unë desa t'je politik. Po, se ndryshoni, po thoni që drejtësia funksionon me dy standarde, zoti Sula, ta thotë për një ish prokuror? Që mund tjetë një kombajnë e mirë, forstri që ko ati të lanë dhe mame që punote grite gruni më shpejta, jo? Po, kjo është një kombajnë e vjetër, të cilë prapë e grimë në grunin. Zoti Andoni, okej, tjepak fjallën kolegu tim, ju lutëm. Lëtë sa kaza këtë e buti, sepse vletë se kjo kaza nuk du të prekë ashi, Tu pas e këtë të fjasin për moralin të gritit, pas taj vazhdojnë, doni se duhet të gjoj, duhet të gjoj kolegun tim. Protesta e djeshme, kishte një kaos, përse proteston opozita sot, përse ka mos bindje civile për shqiptarët, apo për vetë vetën? Po mërë një qikë me shkajgjit, me pasojët për me shkajgjit në fakt. Që në term, ju e dini që kjo nuk është mos bindje civile, thonë bashkohem në diçka me paraforcit, me shumë drejtë. Ky është manifestim. Manifestim. Dhe Partia Demokratike ka kohë që organizon manifestime duke përdorë emrin mosbindje civile. Më vjen keq se ky si term ka ardhur nga zoti Berisha dhe është përcjell më një herë tek njerëzit që realisht nuk tregojnë që Partia Demokratike po bën manifestime. Dhe dy manifestimet e mira për hir të vërtetës i ka bërë shumë të mira. Dhe ishte manifestimi mirë, manifestimi që bën
në Strasburg ishte akoma më mirë. Çfarë tregon? Partia Demokratike, opozita tek ne, përpos shumë gjërave tjera, ka një armik shumë të madh, jo kundërshtar, por armik. Ka pjesën e formës që përcjell Zoti Rama. Zoti Rama është mjeshtër i estetikës i propagandës. Dhe opozita është kapur vazhdimisht në grack të elementëve që ai përdor. Dhe po mendoj që ka një reflektim shumë të mirë ke Partia Demokratike për t'ia kthyer me të njëjtën monedh. Po ne. Pra, është strategji, thoni ju. Ka një problem për atë që thuhet për mosbindjen civile. Tamam rënja, nuk është një ndihesh ajo që kanë bërë njerëzit me ngjyrën Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mosbindja civile nis nga element simbolik. Te ne nuk ka element simbolik. Çfarë është elementi simbolik? E ka bërë një grua pas një fuqin Shtetet e Bashkuara për një veprimtare, zuri vend tek të bardhë, që aty filloi një lëvizje jashtëzakonshme në Amerikë. Ka bërë Malcolm X një lëvizje prapë shumë interesante, e ndoj që gjithë popullsia me ngjyrë. Element të tillë ne nuk i kemi këtu, për fatin e keq. Ai shoqëri, numër, intimidimi, kontrolli, ja shumë faktor që jo vetëm kjo. Në logjikë ashtu si këtu aty është, do të thotë po nuk ka brumin me këto gatu gjëja, në formë. Se ne jemi shqiptar, vim nga sistem, nga një fjalë që po do të ndërprisim. Ne jemi moshatar bashkë. Do të them diçka. Do të kujtoj vetëm dy shembuj në komunizëm, që sigur shoqëria shqiptare t'i bënte, nuk do ishim aq keq. Një shembull është me profesor Çabejn, është simbol për studimet shqiptare. Është një foto historike që a bën me Enver Hoxhës me dorë, jo. Kam pyetur të bijnë dhe njerëzit, e di cila ka qenë, Enver Hoxha i kërkon të për origjinën e shqiptarëve, i kërkon të element që tani përdor, jo i thotë. Studimet historike na çojnë deri këtu kaq. Do integritet pra? Një, po pra. E dyta, po prit se e ngritë dorën kundër Enver Hoxhës, jo kundër Edi Ramës. E dyta, e jema e Uran Butkës, në një kinemat thjesht, duan ta përzën publikisht, dhe gjithë gratë e lagjes, pa kulturë, nuk duhet përdorë fjalë më të rënda, se sota konte, me integritet e arzakonshë, nxjerrin atë, dalin gjitha gratë, një veprim që se bën as intelektuale, as të tjerë. Të tilla veprime ne na mungojnë. Çfarë? Ka shoqëria. Më lër një moment. Ka njerëz shumë në administratën shqiptare që në vend të korrupsionin mund të bënin gjëra të tilla që ti thoshin Zotit Rama. Kjo nuk shkon kaq. Kjo nuk bëhet kaq. Dhe pse solla këtë? Që ka ardhur momenti që Partia Demokratike duhet të kërkojë këtyre njerëzve. Më erdhi mirë për paraqitjen që bëri Zoti Premçi. Është e pamundur që ti të shash instrumentat e shtetit tënë si shbën Zoti Berisha. Ashtu si Zoti Rama një vit e gjysë më përpara në qofë se mbani mend, mori dhe u bëri gati fjalim diktati drejtuesve të policisë qarqeve. Kur ti flet në atë mënyrë me drejtuesit e policisë qarqeve, ti kupton që një njeri thjesht nuk ka mbrojtjen kryesore. Dhe vim tek pjesa jonë, unë mendoj që në mënyrën si do silleni tani, dhe kjo është, besoj, duhet a keni simsim, është ajo që publiku ju shikon kur tjene në pushtet. Kam frikë që një pjesë e madhe e Partisë Demokratike akoma nuk po kupton që kjo është arma më e fortë e tyre, ti të tregojnë shqiptarve që ne jemi normal. Protestat e fundit po të tregojnë që janë normal. Dhe prandaj më vjen mirë që po flasim për këtë, e pare që policia me gjithë problematikat e veta, nuk mund të thuash që nuk kanë ndryshuar tek ne. Ai elementi me Ramën ka qenë nga elementet që s'do doja ta shikoja më. Cili? Elementi i arrestimit, sepse ai tregon që protokolli i shtetit shqiptar vuan jashtëzakonisht sepse është Zoti Meta është ai që është. Në diçka që tha Beni do ta propozoja në një rast konkret, të ngarë sot një mesazh. Po, që ka një të tillë në mbështetje të fjalës Benit. Thot, do më gjesh një deri në tre votus, ma kërkon puna, ku shërin mami, a ku dion, thot, ku do të jetoj në bot, nëse kam pasaport shqiptare, mund votoj një vjen letër me zarë shpi dhe ato me posë e nisin votën drejtë Shqipërisë. Të administrat. Kjo është një mesazh i lëshuar nga administrata, për dhe njerëzve të tani. Ka fillu pra presionit që i vë bot administratës.
A kuptuar se çan noti këtë vend. Sepse çfarë bëhesh këtë rrobën nga puna, nga ushqimin, e kuptuar se do të thotë kjo është njëra anë e medaljes, po patjetër po. Anë tjetër e medaljes jeni ju. Ja po ty që sot bëni që ka njerëz që shkojnë po kanë frikë shpreh. Zoti Sula, jeni ju alternativa, a jeni ju alternativa dur që ti besoj njerëzit. Kjo është ky është diskutimi. A po përgjigjet kjo opozitë? Do ta them shumë thjesht. Sa majorance me të njëjtën monedhë siç po bën Zoti Rama, ma thuaj pas publicitetit, lutem. Vetëm 2 minuta publicitet. Mund të bëjmë pastaj. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Bëra një pyetje, po e lë zotin Andoni ta përfundoi analizën e vet për t'ia dhënë pastaj fjalën zotit Sula. Po. Dëgjova me shumë respekt zotin Sula dhe patjetër zoti Prepçi për tamam panoramën specifike që bëri për policinë. Kishte një mënyrë Partia Demokratike të ndimonte shoqërinë, të bënte presion ke reforma zgjedhore majorancës, përsa i përket elementit të qeverisë teknike. Pe keni parë në momentet kryesore Partia Demokratike në Partinë Socialiste e gjenë gjuhën, sepse viti 2008 duket që këto të dyja nuk duan të prishin. Ky është handikap shumë i madh që zoti Sula e kupton shumë më mirë se unë. Dhe që besoj ka për të peshuar ke shqiptarët. E kuptoj, do të peshoj të shqiptarët? Tani, unë do të përgjigje vetëm me dy fjalë. Unë nuk pretendoj që politika, qoftë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, është politika më e mirë dhe kulluar, apo elementet socialiste, apo elementet demokratë. Por, për hirës vërtetës, do të pa vetëm dy elementë. Votimi që japin qytetarët shqiptarë, tyre dy forcat në llaj politike. Për mua, mos e kërkojmë asnjëherë aske ty, aske mua, aske shemsi që mund të jemi drejtues partije, do të shikojmë tek elektorati shqiptar. Zotri, thonë dhe futet e kokrën e votës atje, edhe tashi, kaq, gjithë kjo është historia. Pra ma, nuk kemi edhe net përgatitur si shoqëri që të sjellin ndryshime të forta në politikë. Tani, do të vazhdoj atë që më tha zonja Ola, që tha, jeni të përgatitur. Po, Ola, jemi shumë përgatitur. Unë që e them, jam pjesë e politikës. Si shumë kolektë mi dhe kolegët, mi që janë aty, edhe që me politikë për 20 vitën, mbush vitin tjetër, i them, qytetarëve shqiptarë, zotëri, ti du të votosh burra, gra, u shdo qofshin, 3 e 3 që janë në zjedhjet e vitit 2025, dhe cilët kanë integritet, kanë dinjitet, janë të pakorruptuar, nuk janë ajdut. Ka që qështë e shkëpon, por në qasin të që ti, pranon, dhe jetë vota. Liderët e partive opozitare janë të dyshuar si të korruptuar, edhe po hetohen për këtë gjë. Njëri në arrest shtëpie, tjetri në burg. Sa e moralshme është kjo që ju i adresoni publikut, kjo kërkesë se ky tok fjalësh që i drejtoni elektoratit. Zotria këtu ka bën me, besoj me qindra se mira, kallëzime në prokurori, hetime, polici. Ky zotria këtu ka hetuar dhe ka qenë në pjesë gjykimi me qindra e qindra procedime penale. Edhe po e flet njëri. Por hirë të vërtetës, unë nga këtë njeriu i cili kam pasur përplasje, ndoshta më të forta brenda grupit elementar me Sali Berishën. Për qasjen, për mënyrën e gjërave. Por kur vjen puna tek e drejtë që ka drejtë më njeriu. Po ku, qukti, ku pa, ka drejtë? Ne çuptim, po dëgjojmë më ta përfundoj. Çi do të thonë? Mënyra se si u zgjidh problemi i masës sigurimit të zotit Berisha ishte ekstraligjore. Ka të drejtë për për çështjen e vet zoti Sula. Për çështjen e vet. Të lutem, do ta mbaroj, do ta mbaroj me radhë, do ta mbaroj me radhë, mos mendoj që un do ta kashoj gjuhën dhe nuk do ta bëj analizën. Iku, 731 i kushtetutës dhe nuk e mbaj mendin në kodin e procedurës penale, ishte hera parë, ë, në jurisprudencën përgjatë nga viti 95 ka hyrë kodi i ri i procedurës penale, ë, që u shmang kuvendi për masën e sigurisë për zotin Berisha. Kjo është rradhë parë. E dyta. Po e them prapë publikisht e kam thënë edhe zoti Berisha dhe gjithë tarë zoti Berisha, nëse Sali Berisha do të akuzoj, do të kishe procedim penal për tendra, korrupsion për tendra, korrupsion për koncesione, korrupsion për vepra publike, un absolutisht do të kishe zero mundësinë ju juridike, po edhe politike, për të thënë, për të mbrojtë, absolutisht. Por në qasin që zoti Berisha akuzohet për një dhëkëme kolegjale, jo për shkak të pasojeve të fondeve publike, por një dhëkëme për të gjithë i shpërnarët, që përfitoh ka edhe zëndri i familje zotit Berisha, në një kohë, që përfitoh edhe i shpërnarët e tjerë. Por,
por, në këtë lloj qasje, një vëkëmbë e tillë kolegjale që hapet për hetim, do të ishte kishte edhe për Pandeli Majkun, edhe për Ilir Metën, edhe për Aleksandër Miksin, edhe për kush e tjetër, edhe për Edi Ramën. Pse? Ndanojmë tani. Kush është Edi Rama? Në përmjet Shqipërisë. Unë për vetëm në pavet drejtës juridike, në drejtës të, mendoj që është shumë e vështirë për të provuar anën subjektive të një kryeministri, kujtdo qoftë ai në detyrë, që të vëkëmbëja ti, që është kolegjale, të ketë kryer korrupsion, se do duhet të vërtetosh gjithë linja, sepse vëkëmbëja ka një rrugë gjatë nisë, me nisusi, drejtorit, ministrit, gjithë të fundit. Dhe kryeministri firmos i fundit nga antarët e Shqipërisë e gjithë tjera. Prama, po inceneratorat, që janë? Inceneratorat është një vepër korruptive e pas të që e deklaruar publikisht, edhe e materializuar dhe me vendime gjykate dhe me njerëz gjithë. Po kjo vëkëmbë që ka firmos kryeministri zoti Rama, do të ka përgjegjësi penale në të njëjtën monedhë i bie që ka. Atëherë, vazhdojmë te. Jo, pritani se ta shpërndajmë që diskutimin që. Edhe një minutë, vazhdojmë te pra. Atëherë. Tani, në numrat, çfarë është numrash? Tash korrupsioni, të kuptimin. Nëse ti ke 20 kryetar bashkie korruptuar, dhe unë kam pas një, po tash korrupsioni është më i madh zotëri. Kjo është vepër më e madhe. Ose ti je më gjatë zotëri, ai e drejta më 2 metra, unë jam më i shkurtër. Po zgjus, mund të them më gjatë është ai. Edhe korrupsioni, kjo është tash. Për sa kohë këto ka ministra, deputet, kryetar bashkie, administrat të lartë, të të di këthejmë nga anë tjetër të shqipë. A i ka pas aty spaku, a i ka pas aty drejtësia, a i ka aty mazhorancët të cilë ka 12 vetë të cilë është në pushtet, ku janë dosjet në daj Shqipësi Prenqë, në daj shturës, në daj tjetër, të cilë do të të shumë për para drejtësisë. A ekzistojnë dosje? Jo. Që do të thotë që detyra e një ekzekutivi të ri që vjen, është të shikojë para se të gjejë të shkeljet ligjit kur ka përgatitur dosje për tender, për gjithasë për shumë gjëra të tjera. Gjë që nuk ka referime në organin e prokurorisë të gradit drejtësisë. Pra kjo është gjithë gjëra tash. Tani ne kemi ka dy procedime të thash, zoti Berisha edhe zoti Meta. Por konkretisht për zotin Berisha ta thash edhe prapë dhe përsërisë prapë, nuk e ketë akuzuar për korrupsion veprash publike. Po i bie në qafë, në gjykimin tuaj, po i bie në qafë, zotit Berisha? Tani, unë nuk është çështja pse po i bie në qafë, se ne e dim se zoti Berisha pse është në arrest shtëpie dhe pse po gjykohet ose është nën akuzë. Ideja është që ne kur flasim, unë gjithmonë i referojmë standardet që mbajnë partitë politike, nuk i marë individet të ndarë. Pra, nëse ti më del protest mua, Fri Berisha, Fri Meta, që jeni bashkë një koalicion, nuk mund të thua është i mua që kjo standart jim. Pra unë këtë burin që kam këtu e kam të mirë. Po kjo që oj keq, s'ka problem le të vidhe kjo me ne. Tani, që ka bërë Spaku? Spaku ka bërë këtë që ne e dinim, edhe opinioni publik e dinte, po sot kanë dalë, dhe po mundohen, ta faktojmë se gjithë se cili ka drejtë e prezumimit pa fajsi, se të fajshëm nuk bëjë unë askënd, edhe nuk kam dërmend bëjë askënd, dhe sa të pres vendime GKO-s. Por, më moment që ti më thua që i kam këtë hajdutin, që ky është më shumë hajdut se unë, unë hajdutin... Jo, nuk këtë sekund, jo, e the mund. Jo, dhe kur e dënon gjykata. Pra, ju keni një problem shumë të madh. Për shembull, në gjithë retorikën po të shikosh jo vetëm profesorët e PD-s, po dhe protestuesit më mbrojnë Fredi Pelerin. A kuptoti tash, këta janë në luftë për vjedhjen e votave që u bëhet nga Edi Rama, pra retorika së faktuar deri tani flasin për dosja X e dosja K. Janë në luftë për vjedhjen e votave që bëhet nga Edi Rama, kemi një person të dënuar me vendim formës prerë, zotëria është ekspert. Prokuror kemi person me dënuar me vendim formës prerë për manipulim të zgjedhjeve, pra që ka bler vota, ka shitur, ka bler vota, këta e mbrojnë dhe këta thonë që ky ajduti im është më i mirë se ajduti jot, ose ai ajduti jot është më i keq se ky imi. Ne po flasim për standarde, nuk mund të flasim për ta shohë këtë tani, kupton se të kthej. Ne po flasim për standarde, nuk po do të titat aty mbrapa ti kush kandidon për antar të gjykatës qytetuese, edhe ç'do zgjidhin këto. Kupton ti kjo ore. Po e ke thënë logjikë. Ja lën drejtësisë edhe një sekond. Po ne pra kandidat gjëra që dy fjali për standardet dhe procedurat standarde. Ç'është e vërteta koha në të cilën jemi, sapo kemi çelur grup kapitullin e parë,
me Bashkimin Evropian, i cili flet për standardet, për ligjshmërinë edhe për zbatimin e ligjit. Un kam deklaruar publikisht, jo sot, po shumë vite përpara, në 2011 dhe 2012, jam i vetmi drejtues i lartë policie që kam dhënë dorëheqje 2 herë. Kam kundërshtuar ministrat e brendshëm të djathtë dhe të majtë për arbitraritetin dhe shkeljet e ligjit. Pa. Nuk bëhet fjalë fare për të mbrojtur as të majtët as të djathtët. Ne tashmë më shumë se kur duhet të plotësojmë standardet. Që të plotësosh standardet, unë do të shkel pak ligjin për t'ju treguar diçka që për shkak të një funksioni e di një të vërtetë. Vendimi i gjykatës dhe GJKK-s për arrestimin e ish presidentit të Republikës nuk ka ngarkuar forcat lëvizje operacionale. Nuk i ka ngarkuar. Si ka, nuk i përmend fare lëvizjet operacionale që ka deklaruar ministri i brendshëm. Në vendimin e gjykatës sot ngarkohet për arrestimin prokurorët e SPAK-ut, oficerët e BKH-s dhe oficerët e policisë gjyqësore të drejtorisë përgjithshme të policisë. Nuk thot as përdoret ushtria, as forcat lëvizje operacionale, as forcat terroriste, as grupet terroriste, as grupet patronazhiste, as protestuesit e Partisë Demokratike. Shkeljen e ligjit e ka bërë politika. Ndërkohë që policia e shtetit me një ligj të ri 82/2024, edhe me ligjin e më përparshëm, edhe ato të vitit 1991 apo 92, pas ndryshimit të sistemit ka përzgjedhur si form policimi, policimin demokratik, që mbështetet në 12 parime, ligjshmëria, panshmëria, proporcionaliteti, mos diskriminimi, respektimi lirive dhe drejtat themelore të njeriut, etj, etj, që mos t'i bëj bezdisshëm për publikun. Pa. Në rastin e arrestimit të presidentit, të ish presidentit Republikës, nuk është zbatuar asnjë nga parimet. Madje janë përdorur forca jo nga ata që ka urdhëruar gjykata. Pa, ju po e sinë në vëmendje, ju përmendët procedurën dhe standardet, nuk po përmendit procedurën dhe standardet. Po standardit politik, jo standardit në arrestimin. Po standardit arrestimin këtu ka marrë fund kështet, ka shumë vite. Shikon, gjërë, të lutë. Ju e sinë këtë standardet të treguar që parë, së të prenqe. Kjo që policia njërë vepron mirë dhe njërë nuk vepron mirë. Standardet e veprimit të administratës publike, ku bën pjesë dhe policia, janë si thush koncentrate standardeve politike, mos t'i ngatrojmë gjërat, se vjen politika e para, dikton politika, dhe zbatohet ajo që tha ai mbreti i madhi, ashtu më desh ta bëj, që i tha batonagjis. Ashtu më desh ta drejgjëzat, një, e dyta. Tani kam diçka tjetër. Po s'është respektu procedura, të lutëm, zoti as negocimi, edhe mund të dalë, të lutëm, zoti, nga arresti, as negocimi, me burr, është një fazë, të lutëm zotri, edhe për personat armat, të lutëm zotri, kam prokurorin, po prandaj dëgjoj. Edhe me serial killerat, vrasit me pagesë, apo vrasit serial, policia ka një repart të negocimit, që përdor fazën e negocimit për të mos e diskriminuar, për mos e të morë zvarë. Negocot që dërzohet. Edhe kur ka marë pengje njërës, përdor një standard tjetër, jo ajo që më përdor atë një, e dyta. Tani kam një drejt për drejt, më lejo vetëm 30 sekonda me Dashi. Pa. Dashi, si ka mundësi që kërkojmë demokraci, kërkojmë shtetë ligjor, kërkojmë barazi, ne kemi një javë që jemi pa kryeministër, së shpallur fushata elektorale. Kryeministri i Shqipërisë ka ndërmorë nisma të takimit me diasporë. Të lutëm, nuk jemi në fushatë. Ministri ka vendin e punës, do të shkoj në orën 8, do të shkoj ke vendin e punës. Apo drejtori i administratës një tjetër. Edhe ata kryetarët e bashkive dhe drejtuesit e administratës që i mori me vete, nuk kemi akoma dalë markën tani, mos ballemi me opozita, po qesa do të funksionoj drejt, do të përballet në këtë pikë. Që kemi ngjen pa kryeministër. Po kjo opozit, kush cila opozit më që nxirrte njerëzit me tinxhe me zor. Kam qenë punën këto them për gjithë opozitës që sot. Ore un kam tregoni mua. Ore jo. Gjithë me njerëzit me zërë kanë qenë mitingje të ubime. Ju ke qenë në administratë. Unë dashi të pojë themë, se s'ke shku se kanë të inqori sot në protest bashkë me pensionistë. Ka pas familjarë punë në përtatime i kanë qenë me zërë. Pra, është e jeti mekanizmë. Është
Dashi është këtu. Mos devijojmë nga tema. Po kjo është tema kota, nuk kemi standarde të animarit. Jo, jo, po zoti Prenci nuk po e bën të parashtrim. O zoti, ka një kryetje, ka një kryetje që besohet standarde politike. Jo, standarde tu. Ti ndërtojnë pa. Po devijoni pra, po po devijoni. Besoj, ku besoj që parashtrimi që bën zoti Prenci përfundon me një pyetje konkrete që nevoj zoti Sula që besoj unë nga çfarë ai të kuptoi është kritike. Ju si opozit as nuk keni kërkuar interpelancë me ministrin e mbrendshëm. Të lutem. Po mi më vla, unë kam të drejtë. Ora, po të kisha një opozitar tjetër, do t'i drejtosh atij. Ju kam ju, po drejtom ju. As keni kërkuar interpelancë për protagonizmin që mori ministri i mbrendshëm dhe u shfaq 3 herë para opinionit publik në raport me procedurat standarde që përdori policia e shtetit në arrestimin e ish-presidentit. Pra nuk i keni kërkuar interpelancë, ai e mori protagonizmin. Pra do të thotë që urdhrin e ka dhënë ministri dhe pra, ministri. Pra opozita nuk po e bën mirë punën e vet. Lutë, është opozita e dobët aty, që në fillim. Në pikën e procedurës. Edhe zoti Antoni tha po. Dhe e dyta. Çfarë keni manifesto? Çfarë keni bërë? Më shumë se po bën mosbindje civile. E keni vënë ju, e keni zbatuar të drejtat tuaja, qoftë sikur të gelin edhe dy deputet për të kërkuar kryeministrit të Shqipërisë, pse e braktis Shqipërinë? Për të shku për të pa një ndeshje, një sportin në Amerikë, edhe për të bërë një takim që nga dita e të derin të ishte në takim me diasporën atë. Të lutëm, takimet me diasporën a i du t'i bëjnë fushat elektorale, jo sot. Tani. Sepse këtu ajo po votu kryeministri për shkëmbimin shqiptar. Po mirë edhe Belin Dolliçi apo vetë takon me shqiptarët në Amerikë, po tjetë pse mori vetë këtu? Belin Dolliçi po takon. Mori pyetje për jamë ministër, po me për pyetje mori. Po do bëhet edhe për jamë me vetë, kabineti komplet. Por më është dinë tani. Një pyetje në një shtet eliti se isha në një shtet. Do fillojmë dhe ne të organizojmë një shtet demokratik. Kaq që mbyllim debatin te kjo pjesë. Ima nuk është në shtet të ashtu demokratik, po që nuk kemi shtet demokratik, po apo shtet ligjor, nuk ekzistojnë terma. Unë nuk e di çfarë shteti demokratik kemi. Në kohë që ti je në kushtut deni i parë thuat, ose që ne të parë të kushtutës si republik parlamentare. Realisht nuk kemi republik parlamentare. Ne jemi thjesht republik krye ministrore. Pik edhe kjo. Pse? Ju si opozitë, pse nuk e keni forcën, po mirë pra se ky është diskutimi, ose ti sulla tani se ne mundim të një tjetër. Keni edhe të flasim për të njëjtën gjë. Ka çuditë me shumicën e njerëzve. Ju lutem, ju thotë tani, momentin e bënë një pyetje, po pse ku çuaj thotë? Po ju bëni një pyetje pra. Ju solli në vëmendje. Zoti Sula, zoti Prenci, ju solli në vëmendje një realitet që e pamë të gjithë shqiptarët, Rama në New York në takim me diasporën. Ashtu, edhe ju pyeti ju, ku jeni ju opozita? Ku jeni ju pra? Ne tani, po kemi bërë, pra, ne kemi kërkuar letra, qindra interpelanca, nuk respektohet të jo. Dënohen deputetë opozitës pa ligj, pa rregullore, pa rregullore. Unë që shikon ti këtu, deri me 15 orë kur kam jam dënuar 40 ditë pa bë gjë, kam marrë një karrikë, kam thënë ty jashtë kaq. Gjykata ushtetuese e shfrytëzon. Do ta paguani gjysma juaj e gjysma ne, zoti Sula, po do e paguajmë shqiptarët. Nuk po themë se paguajmë, le të paguajmë gjë se gjykon për të paguar, mos i ngatrojmë gjërat. Po themi kur dënohesh pa ligj, deputeti dënohet pa ligj që se pranojnë atë institut, atë rregullore e kuvendit. Në një kohë që gjykata ushtetuese e shfuqizoi nenin, prandaj do të paguaj gjysmën e spiro pa. Ne kishim deri 10 ditë maksimumi, u dënuam nga 30 ditë. Vazhdojmë me te. Ku është me që do zotëria që thotë nuk kemi Danimarkë? Një ndër pyetjet edhe diskutimi që ishin në Strasburg, do të tregoj vetëm dy detaje të cilët janë shumë signifikative dhe të kuptosh. Ti shefi policisë aty, një shef policie që kur bëja protesta që ishte marrë leje nga ora 11 deri në ora 1, midis bisedave të lirë përpara se fillonte protesta, në diskutim që ishte me mua dhe me dy kolegë të tjerë, pyetja që ishte aty ishte, "Ore, kjo Shqipëria tha, është ç'a vendi është shumë, do të një informacion gjithë." Edhe sa jeni thënë në orë vështirë, i thash, "Pyetja ime, e kuptoj për këtë." Thash, "Përgjigja, fal, kemi qenë 4, jemi në 2. Rrezikojmë që mbas një dekadë ose dy dekadë shkojmë në 1." Gjë tha, o gënjeni, ju thosha, është e pamundur, tha, si ka shpiru të gjëra, e para. E dyta, u hapë diskutimi për punën e nërëqatit dhe të skajt. Prape, i thesh, ju e konceptoni, do të që deputet, ministra, kryetari bashkije, në administratës lartë, të përdorin telefonet e kryeturës, se për herë parë të thujen Franca, Belgjika edhe Holanda. Është e pa imaginushme,
E po teknesh. S'është pa gjë më gjinushëm. U rekrutua me Gonigani në Amerikë. Më dakord. Unë kam me Gonigani. Sa kemi kohë. Teknesh, jo, është pa më gjinushëm. Është funksionale që njerëz të caktuar nga i parë deri në fundit, në administratë lartëtorë, deputet, kryetar bashkie, ministra, gjyqtar, prokuror, kanë të drejtuar për korrupsion. Atëherë çfarë kërkon ti nga ne? Po zoti Berisha që është don gratë, që se se çon gratë. Ju pyeti për standardin danimarkës apo në një republikë. Është pa imagjinueshme kur është shpjeguar edhe parlamentarëve europianë. Që vendimi këtu më jomë mos e bëj shumë të tani. Është shtëpis vet. Qeso, ti do të qeso që është djeg kushtuta, është gjysë kushtuta për 10 gjenike. Jo për 10 karrike. Zoti Sulat ishin protest për 11 banjot e Ilirmetës dhe për non gratë në Berishës. Tani të aq ka kushtuse. As smund. Asë të përto, që është vetë shëtuta, të zotrit e majtë 2 vjetë e përdojë si vjetë e gjenikën dhe e grisën. Ky është problemi, ata dhe ju. Ky është problemi, më zotrit. Ata dhe ju, jo me ne, jo me. Dhe ne kemi po, dhjetë e përnavë, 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 do them diçka që kam thënë dhe herë tjetër dhe që vjen pa keq. Në mendimin tim, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë mbyllur misionin e tyre. Treguat në 34 vjet që Shqipëria, nuk e them që nuk ka ndryshuar, Shqipëria ka ndryshuar shumë, po me ritme jashtëzakonisht nga ndalta. Dhe gjë që ka kërkuar publiku ishte kur ishit ju në fuqi. Dhe tashmë që është Partia Socialiste, që socialistët nuk dëgjojnë, pse nuk e ulni atë pragun për alternativa të reja politike. Ju në shumë momente nuk i përfaqësoni më shqiptarët. Dhe diçka tjetër për reformën. Ju të dy vini nga një botë e cila ka lidhe shumë me drejtësinë. Handikapi i madh i reformës në drejtësi dhe ju e dini më mirë se ne, sepse ke ngritur kartonin, ka qenë momenti kur tuajt ju morën dhe ju bën që të ngrinit 140 veta votën. Pse? Çdo vend ka antropologjinë e vet, politike, sociale, dhe është e pamundur që në një vend 140 veta të jenë gati për këtë. E para është miopi, e dyta është që nuk e morët seriozisht. Dhe tashmë, ne shqiptarët e thjesht po vuajmë gjithë pasojat tuaja. Dhe në këtë moment, çka ju kërkohet juve dhe duhet ta kuptoni është kjo. Në qoftë se Partia Socialiste dhe duket hapur që ka selektivitet për sa i përket spagës, e shohim realisht. Inceratorët duhet merrin përgjigje parciale, sepse janë lekë që i paguajmë gjithë. Dhe nga ana tjetër, ju nuk ka bërë kipër 34 vite. Po ju nga ana tjetër një pjesë ku shikoj zoti Noga dhe të tjerë që i përplasen me policinë, që flasin keq për drejtësinë, ti shikon atë problemin bazik që thotë Rasëll. Në qovë se do futesh një debat, duhet futesh një tavolin të përbashkët, ku duhet filloj debati. Kene një e shanë drejtësin, këtë tjetëri nuk e shanë. Dhe ju të dyja e keni nakatosur këtë. Ju të dyja e bësisën e drejtësis. Vetëme e gjithë që u ka kërkuar publiku gjithmonë, Rama nuk dëgjon fare dhe merdi mirë për Zotin Premçi që thotë atë, si kur ti masësh kohën që shëndronë kryeministri është gati minore, ju duhet ulni të pragun për alternativat të tjera. Sepse më vjen keq të them, ju nuk e përfaqësoni shumë momente, nuk na përfaqësoni më, dhe ju besoj e ndjeni këtë realisht. Prandaj shqiptarët do votojnë OPS-n dhe PD-n. Dhe fjalia e fundit që do e them, me çfarë parashikohet logjikisht, zoti Sule e tha shumë mirë, ai 4 milion që i bie është pak merit edhe një regjimi i cili e mbajti Shqipërinë të izoluar, po e çoi 4 milion. Ajo që është tashmë që sa bën pushtuesi ndërshekuri, sa bën pushtuesi ne pak viteve. Ne po shkojmë vetë vite që po duken njerëz. Po shkon sa kemi qenë më përpara. Çfarë duhet të thosha ishte që ka ardhur momenti që këta duhet ta kuptojnë shumë mirë që duhet të hapin rrugë për alternativa të reja. Përfaqësojnë breza, përfaqësojnë individ, përfaqësojnë klane të shi që nuk kanë lidhje me Shqipërinë. Po a duan ata ta bëjnë këtë? Kjo është çështja. Ju themi, a duan ata ta bëjnë këtë? Fillojnë që nga liderët e partive. Partia Demokratike provoj me zotin Ali Mehmeti dhe më besoni fryma që ka qenë në Tiranë për zotin Ali Mehmeti ka qenë e jashtëzakonshme. Dhe ju nuk kapët mesazhet kryesore që dha publiku. Zgjidhni njerëz të tillë, jo njerëz që bërtasin, njerëz që duan të punojnë. Por
Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk na përfaqëson më. Ta thot këtë një emër si Ben Andoni që ka vite në gazetari, unë mendoj që se cili nga ju politikanët do ishte ndjer pakës keq dhe do kishte ndryshuar mekanizëm për të punuar në funksion të shqiptarve dhe jo më të liderve, apo jo më të partis ku aderon. Po, zoti Sule e tha shumë mirë atë përcaktimi, nga 4 milion, 2 milion e ca është dhimbje, kuptonesht. Unë kam politik... Kam dhe një minutë ka, po. Vitin tjetër 20 vite. Unë deri në çastin që do kuptoj që nuk jam person që i përfaqësoj qytetarët e qarkut të Elbasanit, Peqinit, Belçit, falit të Libraqit, dhe si që ka votu herë në fund, me një masivitet votash, unë e loj politikën. Po do të kesh integritet, pra, do të kesh dinjitet, do të luftuar. Ajo që konstaton Beni pa diskutim është drejt, ekzistojnë gjërat e tjera, por nuk do duhet të ta shkojmë zi të gjithë dhe opozitën, apo edhe majorancën për element caktuar. Por tash, po duhesh për krahasim, nuk është krahasimi se transgresion me Amerikën si nata me ditën, por në Amerikë dy partitë, Republikanët dhe Demokratët, vazhdojnë atë. Në Europë ka specifik tjetër, mënyrë tjetër të bërjes politike gjithë të tjerat. Por unë këm gullë gjithmonë që mbrenda mazharantës, sot, mbrenda mazharantës, sot, në kur ishte partia Socialiste, e Fatos Nana atëherë, që e si partia më moderne, debati dhe shumë gjëra tjera. Gjë që për hirë të vërtetët dhe për në kuptimin, për anët tjetët medalit, tani, kjo është ka do të janë që nuk ishen atë kohë, dhe është të këne tani, pavarësisht që ne nuk e ke patur debatin aqë mirë, aqë kulturuar, dhe themi, por prapë është 100 herë më mirë si ne, debatin, faqë më të baraj, demokracia është e popullë, listat e hapura dhe pragu që ta zhëtë Andoni, janë baza e demokracisë. Nërkoj që ishë vetë ju, po së përdojnë që ka ndryshimet në kodin zgjedhor, se tha që jemi republik parlamentare, po ishë të kërju që, po këtu për të të vazhdoj, këtu të të vazhdoj. Po të fletë njëri që është i vendi që ka votu kundra, atë që qatë themun? Po pra qartë. Po të fletë njëri që është i vendi që ka votu kundra. Por ama, ku shikoj nga majoranca, ku shikoj atë deputet, më fali, nuk du të fëndoj asë njëri, që unë akoma, jemi në vitin e 4, kemi në vitin e 4. Po mos o merë për repartin ushtarako, dha. Po është repartin ushtarako, që amë të shkotohë në rinë. Njofë që amë jemë rikan, se s'ka kur dhe patë politikë. Ne po flasim për demokracinë, që tina qënë repartin ushtarako, militarizimi i politikës. Kjo është problem dhe bëmë bunker, edhe jo të rinë kukla, dhe nuk reagojnë. Mbrenda opozitës sot, edhe dje mërë në majoranë, se rrali që ku ishim ne, kemë bëtë debatët shumë të forta më të në Berisha, kemë bëtë debatët forta më të tëri për presidentin, debatët forta për ishte një prillin, për zjedhë 2008, për falë për dëshimë kështetut e 2008, shumë gjëra tjera. Por sot të gjenjë rrasve të... Pra, gjithmonë problemi është e lidur, ndërvarur, majorancës dhe opozita. Apo treni i majorancës me treni opozitës, do të një vagon me pak i treni opozitës. Po këto do duhet me shbë farë opozitën kjo majorancës. Ky është problemi jashtë të kërëshin ma. Dhe mjetët për të luftuar, edhe mjetët më tegra, i ka majorancën dorë të cilët i keqë përdorë. Ky është problemi më i madh. Okej. Do shoh. Tani nuk mos ta gjikoni vetëm me opozitën. Kemi probleme. Po sigurisht që kemi probleme. Kemi defekte. Po sigurisht. A kemi mësuar nga ato defekte? Jo, duam të kuptojmë strategjinë tuaj ne. Ne duam të kuptojmë. Po gjikoni kanë politikë tash. Shihet pas tok fjalësh mos bindet civile. Po ato që thonë bindet nga civile. Po nuk kam kontroll. Ne jemi në nuk kam kontroll ta mbyll. Ndemi në luftë politike ka betejë. Edhe edhe do ta mbyll vetëm me kaqja të kuptojmë. Dgjoj. Po tjet për mua personalisht, me besoni, mos ndjesë, mos kujtoni se kam rehati shpirtërore. Në gjithçka që ka nevojë. Në çkuptim. Në kuptimin që kur përpara babës tim, nënës tim, apo fëmijëve të mi, gruas tim kur diskutojmë, e bëj, por them edhe një herë tjetër, nuk është hipokrizi me besonin se ti di që unë nuk e kam shëgjuar. E bëj jo për veten tim, për familjen tim vetëm. Po e bëj sa e shikoj që ku ka vaj gjendja. Faleminderit. Kaq më kaq. Faleminderit zoti Sula, faleminderit zoti Prenç kënaqësi. Faleminderit dy kolegëve të kënaqësit ju kisha këtu. Faleminderit që na ndoqët dhe ju nderuar shikues, ritakohemi sërish nesër në të njëjtën orë.